Instagrami bën ndryshimin e fundit. Çdo të ndodh me mesazhet në DM. Një nga avantazhet e rrjeteve sociale lidhet me mundësinë që na japin për t'u aksesuar si nga kompjuteri ashtu dhe nga celulari. Nëse do që ta karikosh në paqe telefonin dhe të mos e prekësh të paktën një orë, mund të pëlqesh një foto Instagrami nga laptopi. Mund të postosh foto dhe statuse në Facebook, ashtu siç mund të shkëmbesh mesazhe në Messenger. E vetë gjë që zbojmë do të pak të pak tani është të flasim në dëmë. Direkt mesajë të Instagramit nga kompjuterit. Sot dëmë është mënyra më populore e komunikimit, jo vetëm për njohje me njërës të rinjë por në dërveprimit me miqët dhe familjet në tërsi. Deri dje, mund të dërgoni mesajë në Instagram vetëm nga celulari, pasi nëse e hapje profilin në kompjuter, nuk kishtë as një loj opcioni që të kryon të këta akses. Ndërsa dje në datën 14 janar, platforma konfirmoj se po kryen testime që përdoruesit të mund të përdorin dëmën edhe nga ekrani kompjuterit. Kjo opcion aktualisht po përdoret nga një numër i limituar përdoruesisht, derisa ndryshimi të jet i përfunduar. Kur kjo të ndodhë, ti do të shosh inboxin që shfaqet në ekranin e kompjuterit dhe do të mund të kthesh mesaje, dërgosh foto apo edhe të kryosh grupi pa që nevoja të përdorësht celularin versioni i dëmove të webit. Do të jeti njojt me atë që nga shfaqet kur hapim Instagramin nga smartfoni. Momentalisht, kompania po e teston ndryshimin në një numër të vogël për dëruesish. Nëse gjithë shkon mirë, shpejt do të vëshëre ndryshimin e ri në Instagram. Instagram.